Banorët e lagjes së re të qytetit të Buqizës nuk do të konsumojnë më ujë të ndotur, i cili shkonte në çezmat e tyre, si pasojë e amortizimit të madh të rrjetit të ujësillësit të qytetit. Ujësillës kanalizime Buqizë ka ndërhyrë për zëvendësimin e tubacionit të dëmtuar, duke vendosur tubacion të ri. Drejtori i ujësillës kanalizimeve Buqizë, Aslan Daxha, tha se ky problem i ka shoqëruar banorët prej shumë vitesh dhe se ndërhyrje tanishme po bëhet në kushtet e emergjencës, pasi të njëjtit proces do t'i nënshtrohet i gjithë rrjeti i furnizimit me ujë të lagjes së re, si dhe fshatrave për rreth ti. Nuk ka siguri për zinurët e barëve dhe zezët, do ne kemi marrë analizat her pas heshme, por për të zgjidhur përfundimisht një situatë 10 vjeçare, 10-12 vjeçare të paktën nga informacionet që kam marrë dhe nga inxhinieri ujësillësit, sot kemi bërë një ndërhyrje duke marrë vendimin e kontraktorit që kam marrë përsipër rrjetin e ri të ujësillësit. Kemi zëvendësuar gjithë linjën fundore dhe do bëjmë linjën e re për këtë blok pallatesh në mënyrë që këto të furnizohen me një linjë të rregullt, e cila përfundimisht heq opsionin e ndotjes. Pra është bërë një punë gjithashtu e mirë dhe nga subjekti, po edhe punonjësit e ujësillës kanalizime, që të mbyllet në kohë rekord, për shkak se heqja e kësaj unaze dëmton furnizimin e gjithë rrjetit qytetit dhe ne për shkak këtyre punimeve kemi reduktuar furnizimin në dy orare në lagjen e re. Është në projektin për zgjidhjen përfundimtare, do zëvendësohen gjithë rrjetet e furnizimit, gjithë lagjen e re dhe fshatrat për rreth, por është një situatë që do mbyllet ndoshta në mars vitit tjetër, ndërsa kjo ishte një ndërhyrje emergjente që na duhet ta bënim në këtë kohë pa hyrë dhe dimri dhe rreshjet. Ndërkohë që bëj një mesazh apo një thirrje gjithë banorëve dhe të lagjes së re, po edhe të fshatrave për rreth, që duke u nisur nga kënjë situatë thatësire jashtëzakonshme që nuk është parë në shumë vite, të bëjnë kujdes me përdorimin e ujit, të jenë të përgjeshëm maksimalisht në mënyrë që të mos e shpërdorojnë. Ne kemi bërë zgjidhje pjesore me orare dhe në fshatra, shpresojmë dhe nga fillimi i rreshjeve që burimet ujërore që furnizojnë ujësillësin të rikuperohen dhe ne të arrijmë të furnizojmë në një orar më zgjatur gjithë banorët. Rrjeti i furnizimit me ujë të pishëm në Buqiz është ndërtuar dekada më parë, ndërsa në shumë zona uji ishte i pakonsumueshëm për shkak të amortizimit të tubacioneve përcjellëse.